Rriten ndjeshëm të prekurit nga koronavirus, ndërsa një infektuar humbi jetën në spitalin infektiv. 82 persona rezultuan pozitiv nga testet e kryera një ditë më parë, shtohet edhe numri i pacientëve në spital. Spitali Nën Tereza është kthyer në shpërndarsin kryesor të koronavirusit me një shtrirje më të madhe se fasonerit dhe call centerat. Një i moshuar nga Korça dyshohet se u infektua pas shtrimit në këtë spital, ku rregullat anti-Covid nuk respektohen. Shkencëtarët britanikë kanë zbuluar se një ilaç tjetër kundër artritit, shumë i lirë në çmim, i jep rezultate tek pacientët e prekur nga Covid-19, ndërsa Bashkimi Evropian porosit 400 milion doza të vaksinës së Universitetit të Oxfordit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve konfirmon në detyrë kryetarin e Bashkisë së Matit dhe kryetarin e Bashkisë së Librazhdit. Opozita që kërkoi shkarkimin reagon, duke quajtur vendimin si provë të lidhjes së kryeministit Rama me krimin. Arrestohet në Poloni një nga personat që dyshohet se urdhëroi rrëmbimin e 49 vjeçarit Jan Prenga, i cili dyshohet se u vra më pas në Shijak. Martin Bleta u ndalua pasi ishte shpallur në kërkim nga Interpol, por mbante një emër tjetër. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Jemi drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15:30 minuta. Do të njemi me informacionet më kryesore deri në këtë moment dhe do ta nisim sërish sot me pandemin, pasi është shënuar një tjetër shifër rekord e të infektuarve ditor me koronavirus në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë raporton 82 raste të reja dhe një viktim. Është përkeqësuar gjithashtu situata edhe në spitalin infektiv. Rastet e reja me koronavirus në vendin tonë vijojnë të rriten me ritme të shpejta nga dita në ditë. 82 të infektuar janë identifikuar në 24 orë të fundit në disa qytete, ku kryeson Tirana. 28 të prekur në Tiranë, 18 në Shkodër, 10 në Krujë, 8 në Durrës, 7 në Vlorë, 3 në Kamës, nga 2 raste në Kukës, Elbasan, Fier dhe nga një rast përkatësisht në Korçë dhe Pukë. Një tjetër pacient që gjendej i shtruar në shërbimin infektiv ka ndruar jetë, duke u bërë kështu viktima e 37 e kësaj pandemie. Ka ndruar jetë një pacient 68 vjeç nga Puka, i cili vuante nga Spok dhe ishte në gjendje të rëndë, i intubuar prej disa ditësh. Aktualisht, në spitalin infektiv, po marrin shërbim 50 pacient, 8 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 2 prej tyre janë të intubuar. Që për fillimit e epidemisë në vend janë infektuar 1672 persona, prej të cilëve 88 janë fëmijë, 23 prej tyre janë ende aktiv, por asnjë nuk është i shtruar në spital dhe janë asimptomatik. Në vendin tonë, aktualisht janë 571 raste aktive me Covid-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Krujë. Nga koronavirusi janë prekur edhe 9 ushtarë të forcave të armatosura, prej të cilëve 4 janë në Shqipëri, 4 me mision në KFOR dhe 1 me mision në Afganistan. 30 respirator të rinj i janë shtuar shërbimit të terapisë intensive për përballimin e Covid-19. Respiratorët janë siguruar nga qeveritë e Zvicrës dhe Norvegjisë, si dhe nga PNUD, zyra Organizatës së Kombeve të Bashkuara në Shqipëri. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë Orgerta Manastirliu, disa prej respiratorëve do të përdoren për fuqizimin e shërbimit të terapisë intensive në spitalin infektiv, ndërsa pjesa tjetër do të jenë për spitalin Shefqet Ndroqi. Raste të shumta të infektuarve me Covid-19 raportohen edhe në Kosovë. Për më shumë detaj, do të kemi në këto momente drejt për drejt nga Prishtina, gazetaren Blerta Dalloshi Berisha. Blerta, të përshëndes, cilat janë dhënat më të fundit dhe a ka rrezik që Kosova të kthehet pas ose në pikën zero? Përshëndetje Anjola, po vetëm brëm kemi 129 raste të reja me koronavirus në Kosovë, që është numri më i madh i të prekurve brenda një dite që nga fillimi i pandemisë, derisa numri i përgjithshëm i të prekurve me koronavirus në Kosovë ka arritur në 1615, derisa Ka një problem me figurën në lidhjen e drejt për drejt me gazetaren tonë në Prishtinë Blerta Dalloshi Berisha, siç e raportoi, janë mbi 100 raste të reja, situata duket se është e vështirë edhe në Kosovë, por do të shkojmë tani drejt për drejt në Maqedoninë e Veriut me gazetaren Xhumadie Ibrahimi për të mësuar si është situata atje, pasi presidenti i Republikës Pendarovski ka vendosur të shtyjë gjendjen e jashtëzakonshme, apo jo Xhumadie?
Përshëndetje Anjola, atëherë me dekret të qeverisë presidenti I vendit Stevo Pendarovski gjatë ditës së sotme ka marrur vendim që të shtyjë gjendjen e jashtëzakonshme edhe atë për 8 ditë për vetëm qëllim për shkak se zgjedhjet e parakohshme parlamentare tani më janë caktuar për më 15 korrik. Mirë po njëkohësisht me atë që dihet tani më numri të infektuarë në vend në vazhdimsi po rritet, gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar edhe 134 raste të reja dhe 8 viktima. Mirë po, procesi zgjedhor do të zhvillohet më 15 korrik me vetëm qëllim që të ketë afat ligjor prej 20 ditësh, ashtu siç e vendos edhe Kushtetuta e Maqedonisë së Veriut. Fushata zgjedhore do të fillojë më 24 Qershor, ndërkaq për herë të parë zgjedhjet e parakohshme parlamentare në vend do të mbahen ditën e mërkurë dhe jo në ditën e diel dhe procesi I votimit kutitë e votimit nuk do të mbyllen në orën 19 ashtu siç janë mbyllur zakonisht, mirë po tani do të mbyllen në orën 21 me vetëm qëllim për të pasur mundësi që të dilet në zgjedhje. Gjumadiet, falenderoj për të gjitha informacionet e reja që sollën, ndërkohë shkencëtarët e Universitetit të Oxfordit në Britaninë e Madhe flasin për një tjetër ilaç tepër të efektshëm në kurimin e COVID-19. Ata thonë se është I lirë në çmim, shitet gjerësisht nëpër farmaci dhe ka shpëtuar jetën e shumë pacientëve të shtruar nëpër spitale me simptoma të rënda të koronavirusit. Ekspertët britanik thonë se një ilaç I quajtur dexamethasone mund të jetë tepër efektiv në shërimin e pacientëve me koronavirus. Media britanike BBC shkruan se një ekip shkencëtarësh të Universitetit të Oxfordit e ka testuar ilaçin tek më shumë se 2000 pacientë në disa spitale të Britanisë së Madhe dhe rezultatet kanë qenë të jashtëzakonshme. Në shumicën e rasteve ilaçi ka përmirësuar shëndetin e pacientëve në gjendje të rëndë, duke ulur rrezikun e vdekjes me deri 12%, një nivel tepër shpresdhënës. Tek 19 në 20 pacientë me simptoma të lehta infektimi, kurimi me këtë ilaç ka ndikuar në përmirësimin e shpejtë të shëndetit të tyre pa qenë nevoja e shtrimit në spital. Ilaçi përmban doza të ulta steroidesh dhe kushton deri 40 euro për një trajtim 10 ditor që mund të shpëtojë jetën. Dexamethasoni shitet gjerësisht nëpër farmacitë europiane, ndërsa vaksina që po zhvillohet nga një tjetër grup shkencëtarësh nga I njëjti universitet pritet të jetë e para që do të shpërndahet për imunizimin e popullatës. Qeveritë e Gjermanisë, Italisë, Francës dhe Holandës nënshkruan një marrëveshje me firmën farmaceutike britanike AstraZeneca për prodhimin e 400 milion dozave të kësaj vaksine duke nisur nga fundi I këtij viti. Ajo I mbron të vaksinuarit nga infektimi deri në 1 vit. Zhvilluesit janë shprehur se kjo vaksinë ka një efikasitet prej 80%. Sipas OBSH-s, që një vaksinë të jetë plotësisht e efektshme, përvoja ka treguar se duhet rreth një dekadë që të zhvillohet. Autoritetet doganore italiane kanë blokuar në portin e Anconas një kamion I cili ishte nisur nga Shqipëria me mjete mbrojtëse mjekësore të falsifikuara. Bëhet fjalë për 2300 këmisha mjekësore dhe 10.000 maska mbrojtëse të cilat kishin të falsifikuar markën CE. Kamioni ishte nisur nga porti I Durrësit për një kompani në Verona. Pajisjet mbrojtëse ishin prodhuar në Shqipëri. Spitali në Tereza është kthyer në shpërndarsin kryesor të përhapjes dhe të rasteve të reja të COVID-19 me një shtrirje më të gjerë se sa fasonerit dhe call centerat. Një I moshuar nga Korça dyshohet se është infektuar pas shtrimit në këtë spital, ku rregullat anti-Covid nuk respektohen. Nëse do t'i drejtojeni qendrës spitalore universitare Nën Tereza për të kuruar nga ndonjë sëmundje, ka rrezik që të sëmureni akoma më keq, duke u infektuar me virusin e rrezikshëm COVID-19. Qendra spitalore universitare Nën Tereza duket se është kthyer në shpërndarsen kryesore të koronavirusit në vend, pas transferimit të këtij infeksioni në Gjirokastër, Mat dhe Lushnjë. Një tjetër rast dyshohet se është infektuar në qendrën spitalore universitare Nën Tereza dhe më pas ka shkuar në Korçë. 70 vjeçari nga Korça, I cili ka rezultuar pozitiv, ka qenë I shtruar më herët në QSUT. Pas daljes nga spitali dhe rikthimit në shtëpi, ai ka shfaqur simptoma të sëmundjes dhe po trajtohet në kushte ambulatore. Pacientët që shtrohen në spital apo paraqiten në urgjencë, sipas familjarëve të tyre, nuk I nënshtrohen më parë një testimi, nëse janë të prekur apo jo nga koronavirusi. Ka arë parilezhe me urgjencë, edhe e kanë majti natë, e kanë shtru këto, dhe është në operacion. A I kanë bërë ndërkohë analizat për koronavirus? Nuk e di ata dinë ata. Ja. Duke ushtruar pa kryerjen e tamponit, një infektuar mund të shpërndaj virusin tek të tjerë pacient, duke u rrezikuar jetën. E vetmja gjë që ka nisur të vihet në funksion
është thjesht matja e temperaturës në hyrje të shërbimeve. Pavarësisht se nga kjo qendër spitalore janë infektuar me dhjetra qytetar, mjekët vijojnë të jenë më të pakujdesshëm ndaj rregullave. Siç duket edhe nga këto filmime, ata nuk mbajnë maska në mjediset e brendshme. Ka nga ata që maskën e përdorin si një aksesor dhe jo si mbrojtëse. Të tjerë maskën e vënë vetëm kur shohin kameran. Familjarët vijojnë traditën e shoqërimit të afërmve të tyre në grup, pa distancë dhe në shumë raste pa maska. Televizioni Klan u interesua pranë drejtorisë së qendrës spitalore universitare Nën Tereza se pse nuk zbatohen rregullat anti-Covid, çka e ka kthyer këtë spital në përhapsin më të madh të virusit në vend. Më keq se dikur fasonerit dhe call center, por nuk morën përgjigje. Pas rasteve pozitiv me koronavirus në burgun 313, gjykata kundër krimit dhe korrupsionit dhe prokuroria e posaçme kanë kërkuar që të gjithë punonësit t'i nështrohen testit për Covid. Me urdhër të drejtuesve të këtyre institucioneve janë nështruar testit gjyqtarët dhe prokurorët, por edhe oficerët e policive gjyqësore si dhe punonësit e administratës që fatmirësisht kanë rezultuar negativ. Pas testit molekular, pritet që ata t'i nështrohen edhe ati serologjik. Ambientet e gjykatës desinfektohen her pas here, ndërsa seancat gjyqësore vijojnë të zhvillohen në dyert të mbyllura dhe nën masat forta sigurie për parandalimin e përhapjes së Covid-19. Edhe pse fluturimet ajrore janë rikthyer me disa destinacione europiane, jo të gjitha kompanitë po lejohen që të punojnë. Alba Wings thotë se kjo cënon konkurrencën dhe se ka mbi 340 pasagjerë në pritje. Edhe pse kufit ajrore rezultojnë të hapur për disa shtete, kompanitë ajrore nuk lejohen të kryejnë fluturime nga Shqipëria. Drejtues të Alba Wings thonë se janë afro 340 udhëtar nga Piza dhe Londra të cilët nuk po lejohen të kthehen në Tiranë. Alba Wings sot gjendet përballë faktit ku nuk na lejohet të fluturojmë drejt destinacioneve italiane, gjermane dhe Mbretërisë së Bashkuar. Nga këto shtete është marrë miratimi për të rifilluar mbi të drejtat e aprovuara reciproke. Sot që flasim, një kompani tjetër shqiptare fluturon drejt Italisë duke u fshehur pas termit riaktësim. Kompania ajrore me kapital 100% shqiptar thotë se po shkelet konkurenca në industrinë ajrore. Riaktësimi si proces po keq përdoret dhe është e zgjatur me qëllim favorizimin e një kompanie të vetme, duke shkelur haptazi kushtet e konkurrencës dhe tregun e lirë. Të mos trajtohemi mbi baza diskriminuese, duke na implikuar kufizime me qëllim mohimin e të drejtave të barabarta mes operatorëve. Industria e aviacionit është industria më e prekur nga efektet e pandemisë. Nuk mund të shtohen edhe vështirësi të tjera burokratike, qofshin këto të qëllimshme apo jo. Prej 15 qershorit janë rikthyer fluturimet me Athinën, Vienën dhe Beogradin në rregulla strikte të protokolleve të shëndetësisë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka konfirmuar sot në detyrë kryebashkiakët Eli Brazhi dhe të Matit, për të cilët prokuroria kërkoi ndërprerje të mandatit pasi preken nga ligji i dekriminalizimit. Partia Demokratike e ka thënë se do ta ankimojë vendimin, ndërkohë që rasti ka shënuar përplasje mes opozitës dhe kreut të KQZ-s. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vlerësuar se si kryebashkiaku i Matit Agro Malaj, ashtu dhe Eli Brazhdit Kastriot Gura, nuk janë subjekti i ligjit të dekriminalizimit. Vendimi ishte unanim, ku dhe kryetari Klement Zguri bashkoi votat me 4 anëtarët e tjerë të KQZ-s, duke sjellë në këtë mënyrë për herë të parë distancimin e tij nga boshti opozitar. Me 5 vota pro, konstatimin se zoti Agron Rufat Malaj, me funksion kryetari i Bashkisë Mat, nuk përfshihet në kushtet e ndalimit parashikuara nga ligji 138. Ndërsa sa i takon Gurrës, përfaqësuesi i Partisë Socialiste në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, solli një deklarat ku personi që pretendohet se ka akuzuar në prokurori për falsifikim firme, shprehet se nuk ka dieni për këtë padi. Vetë subjekti që është bërë kallëzimi ka lëshuar një dekret notariale që nuk është ai personi kallëzues. Për Malajn është hera e dytë që KQZ shprehet për çështjen e tij, i cili është dënuar në vitin 1999 për armbatje pa leje. Ky institucion ka marrë vendim dhe një vit më parë kur ai kandidoi për kryebashkiak. Por për Partinë Demokratike, ky vendim i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është i palishëm. Përveç se do ta apelojë, demokratët kanë deklaruar se do të bëjnë kallëzim penal për të 5 anëtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke provuar në këtë mënyrë dhe distancimin me kryetarin e përzgjedhur prej tyre, Klement Zgurin. Partia Demokratike do të kallëzojë penalisht 5 anëtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për shpërdorim detyre. Pas zgjedhjeve të 30 qershorit, Partia Demokratike ka ngritur akuza për 5 kryebashkiak socialist se preken nga ligji i dekriminalizimit,
Për 2 prej tyre, ato të Shkodrës dhe Vorës, akuzat u provuan edhe nga prokuroria dhe u shkarkuan nga detyra nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Qeveria ka vënë në dispozicion $75 milion për të gjitha familjet që duan të riparojnë banesat e dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Kryeministri Edi Rama tha se synimi është që rindërtimi të përfundojë brenda vitit. $75 milion nga fondi për programin e rindërtimit do të shkojnë vetëm për familjet që kanë patur dëmtime nga tërmeti 26 nëntorit, por kanë marrë përsipër t'i bëjnë vetë riparimet, duke marrë pagesat në formën e granteve në dorë. Vetëm për Bashkinë e Shiakut, shuma e llogaritur për 1174 familje në banesa individuale dhe 339 familje në 27 banesa kolektive, fatura financiare llogaritet të shkojnë në $5.1 milion. Procesi ka përfunduar në 7 bashki, Shiak, Kamës, Rogozhin, Kurbin, Mirdit, Vor dhe Bashkia e Kavajës. Shuma që familjet përfitojnë është 2 miliard lekë. Shqetësimi i kryeministrit gjatë komunikimit virtual me kreun e Bashkisë së Shiakut ishte për menaxhimin e fondeve për dëmet e shkaktuara në hapësirat e përbashkëta të pallateve. Komuniteti i banorëve të përzgjedhin 3 përfaqësues, 1 përfaqësues nga bashkia, të gjithë të dalin të fituar nga kjo histori. Duke mos i kursyer lëvdatat për kryebashkiakun e Shiakut për punën e bërë për rindërtimit, Rama premton se fiks një vit pas tërmetit shkatërrues të 26 nëntorit do të ketë përfunduar ndërtimi i pjesës më të madhe të objekteve të dëmtuara. Arrestohet në Poloni një nga personat i cili dyshohet se ka urdhëruar rrëmbimin e 40-vjeçarit Jan Prenga, i cili dyshohet se më pas u vra në Shiak. Martin Bleta u ndalua nga autoritetet pasi ishte shpallur në kërkim nga Interpol por që mbante një tjetër emër. Ky është Martin Gentian Bleta, personi që dyshohet se porositi rrëmbimin dhe vrasjen e Jan Prengës në Kamës. Ai është arrestuar në Poloni pasi autoritetet vendase konfirmuan se ishte i kërkuar nga drejtësia shqiptare me akuzën e vrasjes. Interpol Tirana tha për televizionin Klan se ka nisur të dhënat shtesë për Bletën, duke përfshirë edhe shenjat e gishtave për të vërtetuar identitetin e tij të saktë. Martin Bleta së bashku me Gentian Doçin dyshohet se dhan urdhrin për rrëmbimin e 49-vjeçarit Jan Prenga. Policia ka shoqëruar edhe kreun e pajtimit të gjaqeve, Nikol Shullanin, për shkak të përfshirjes së djalit të tij në trafikun e kokainës. Shullani është pyetur nëse e di vendodhjen e trupit të viktimës. Deklarova për problemin e ngjarjes Jan Prengës si bashkëmarrë. Sipas hetimeve, shkak për pengmarrjen është bërë një ngarkesë kokaine që ishte grabitur nga vllai i Jan Prengës në Angli, Astriti, dhe nuk ishte dorëzuar tek personat që e kishin porositur. Hetuesit kanë arritur në përfundimin se Jan Prenga, që u rrëmbye pranë banesës së tij në Kamës më 17 janar të këtij viti, u çua në kompleksin Golden në Shiak, në pronësitë e Altin Hajrit. Për ngjarjen janë arrestuar Bajram Hajri, Leonard Hajri, Orsi Turja, Elton Hajri, Festim Bishdili dhe Ardian Doçaj. Sipas hetuesve, familja Prenga zhvilloi edhe negociata me rrëmbyesit dhe një pjesë e kokainës u dorëzua, por ndërkohë Jan Prenga kishte humbur jetën. Gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit ka rrëzuar kërkesën për liri të Redian Rajës, i arrestuar për atentatin ndaj prokurorit Arjan Doja. Përmes avokatit të tij mbrojtës, Raja kërkoi lirimin nga qelia me argumentin se nuk ka lidhje me ngjarjen. Nga ana tjetër, prokuroria pretendon se ka siguruar një gjurmë gishti të fiksuar në një palësyze dielli që u sekuestrua në makinën e përdorur nga autorët në atentat. Ngjarja ndodhi nëntorin e kaluar pranë mbikalimit të Shkozetit në aksin rrugor Durrës-Tiranë, ku mbeti plagosur prokurori Arjan Doja, miku i tij Aleksandër Laho dhe ku humbi jetën shoferi Andi Maloko. Ndërrojnë jetë në moshën 67 vjeçare Nehat Kulla, i njohur si një nga krerët e bandave kriminale të vitit 1997. I njohur me nofkën Generali, ai humbi jetën për shkak të disa sëmundjeve nga të cilat vuante. Kulla u lirua në korrik të 2019 nga burgu, pikërisht për shkak të sëmundjes. Grupi i Nehat Kullës veproi në fshatin Tufin të Tiranës në vitet 97-98. Gjatë rrezirave të 97-s, ai arriti të krijojë një komisariat të mirëfillt policie. Kulla u dënua për vrasjen e Petrit Moriçenit dhe vëllezërve Neziri, njëri prej të cilëve polic pranë komisariatit 4 në kryeqytet. Një aksident ndodhi mbrëm në Unazën e Madhe në Tiranë, në afërsi të Saukut, pasi një makinë u përplas në këmbët e njohure.
Makina humbi kontrollin, por ekspertët rrugor thonë se ura është jashtë çdo standardi, pasi është e vetmja që i ka këmbët në mes të kursive të njëjtit krah lëvizjeje. Kjo urë në Sauk që shërben si mbikalim për makinat dhe këmbësorët i ndan në mes kursit e aksit Tiranë-Elbasan duke rritur mundësinë për aksidente. Një automjet u përplas në këmbën e saj mbrëmjen e së hënës, gjurmët e aksidentit dallohen edhe një ditë më pas. Ekspertët e sigurisë rrugore thonë se kjo urë duhet zëvendësuar edhe pse e shohin të vështirë ndryshimin e projektit. Tabela për uljen e shpejtësisë, sepse po vim në një dalje të kësaj rruge, është e vendosur shumë afër kthesës. Unë mendoj që në kushtet e rrugës që është, duhet ishte minimalisht dhe 50 ose 80 metra më larg. Ky mund të jetë një rast unik, ku këmbët e një ure ndajnë kursit të njëjtit drejtim në lëvizje. Mjafton një gabim i vogël dhe përplasja me betonin mund të rezultojë fatale. Për ekspertin Fatmir Hasho, kjo urë ka një tjetër problematik. Kjo tabel pasaj që njofton se makinat mund të lëvizin në 2 drejtime konsiderohet e gabuar. Okej, drejtimi djathtas, po drejtimi majtas është një shkak për të ndodhur aksidente rrugore. Shkak për aksidente përbën edhe lëvizja e automjeteve të normave të lejuara. Në ballin e kësaj mund të vendoset një kamerë, si kudo në botë, dhe të kontrollohet dhe shpejtësia e lëvizjes, dhe ecja brenda kursive, dhe mënyra e hyrjes ose daljes në përkorsi. Problemi i këtij nënkalimi është adresuar edhe më herët nga TV Klan, por deri më sot nuk janë ndërmarrë masa nga autoriteti rrugor shqiptar për të ndërhyrë në projekt, në mënyrë që të kursehen jetë njerëzish. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Për ftesën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për zhvillimin e një takimi në shtëpinë e bardhë më 27 qershor, ka reaguar dhe presidenti i Kosovës, Hamzaj. Ai tha se Kosova e ka pranuar ftesën me synim çuarjen përpara të dialogut mes dy vendeve. Një delegacion i Kosovës pritet të qëndrojë në Washington, ku më 27 qershor do të zhvillohet një takim në shtëpinë e bardhë që shënon edhe rinisjen e dialogut Kosovë-Serbi. Presidenti Hamzaj ka thënë se ftesa për këtë takim rrit shpresën se procesi i dialogut do të ketë sukses. Është kohë që edhe konkretisht të lëvizim përpara si shtet dhe si shoqëri, por dhe për paqen në të rajonin e Ballkanit perëndimor. Shpreson se ky takim do t'i paraprijë njohjes reciproke. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe ala të tanë tjerë të përbashkët evropian janë të gatshëm të investojnë në Kosovë, por në të njëjtën kohë parakusht është stabiliteti politik. Ajo që tashmë dihet është se në këtë takim do të jenë të pranishëm presidenti Hamzaj dhe kryeministri Abdullah Hoti. Nuk dihet nëse do të ketë edhe përfaqësues të tjerë nga Kosova. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë. Korea e Veriut ka hedhur në erë zyrën ndërlidhese me Jugun, çka shënon një goditje të rëndë për bisedimet e paqes të nisura pas takimit mes Donald Trump dhe Kim Jong-un 2 vite më parë në Singapur. Procesi i paqes mes Koresë së Veriut dhe asaj të Jugut rrezikon të zhbëhet krejtësisht. 2 vite pas takimit të parë mes presidentit amerikan Donald Trump dhe udhëheqësit koreano-verior Kim Jong-un në Singapur, që vuri gurin e themelit për inisjen e këtij procesi, Penjani hodhi në erë zyrën e ndërlidhjes mes dy anëve të Gadishullit. Zyra e ndërlidhjes ndodhet në qytetin kufitare Kaesong, në zonën e demilitarizuar në Korenë e Veriut. Zyrtarët komunistë thanë se shkak është fushata e propagandës që ka nisur Seuli ndaj autoriteteve të Veriut. Penjani është ankuar se shtetas koreano-verior të arratisur në jug kanë hedhur vazhdimisht javët e fundit fletushka kundër regjimit komunist në zonat kufitare jugore të Koresë së Veriut. Kërcënimi i Penjanit arrin deri tek ndërhyrja ushtarake ndaj Koresë së Jugut, siç tha motra e udhëheqësit komunist Kim Jong-un. Seuli shpreu keqardhjen për këtë veprim të Penjanit, ndërsa analistët thonë se Korea e Veriut kërkon të krijojë një krizë për të nxitur rifillimin e negociatave të ngrira për armët bërthamore me Shtetet e Bashkuara.
Një tjetër pallat i amortizuar në kryeqytet është transformuar tërësisht nga fondi i komunitetit. Kryetari i Bashkisë Erion Velia i ka ftuar të gjithë banorët e pallateve që të zgjedhin administratorët me qëllim që të përfitojnë nga ky fond. Ky pallat në njësi numër 10 në kryeqytet, i ndërtuar përpara viteve 90, i amortizuar, u restaurua vetëm pasi administratorit i aplikoi në fondin e komunitetit. Mjafto vetëm të shikoni tabelat që janë vënë, që kanë dalë shitje apartamente që ndoshta nuk ju afroi askush sepse i shikoni si pallate të një shekullit kaluar dhe të një epoke të kaluar ndërtimi, fakti që sot këto kanë marrë vlerë, kanë dalë tabelat e shitjes, është një lajm fantastik. Velia ju shpreh se deri në fund të kësaj jave do të nisë dhe dhënia e 3.000 pagesave të para për familjet që kanë pësuar dëme nga tërmeti. Do kalojmë 3.000 pagesat e para për ata që kanë vetëm dëmtime dhe rreth 300 shtëpi të para për ata që e kanë shtëpinë nga e para. Përmes projektit të Bashkisë së Tiranës, qytetarët mund të aplikojnë për të përfituar nga fondi i komunitetit, ku 50% të vlerës e paguan bashkia dhe 50% mblidhen nga kontributet e banorëve. Tani do të flasim për Dua Lipën, e cila po kalon një moment të mirë në jetën e saj personale. Nuk ka asgjë më të ëmbël se 365 dita fërteje. Me këtë dedikim të shoqëruar me një galeri fotosh që tregojnë etapa të ndryshme të historisë së tyre, Dua Lipa ka ndarë me fansat emocionet e vitit të parë të dashurisë me Anwar Hadid. U njohën në Qershor të 2019-s, e zyrtarizuar në publik pak më vonë, por marrëdhënia e tyre u forcua dhe më shumë gjatë kohës së pandemisë, pasi të dy qëndruan bashkë në Londër, detajet të cilat Dua i ka ndarë me fansat e saj në Instagram. 23 vjeçaria është këngëtarja e momentit, teksa Anwar, 3 vjet më i vogël, ka nisur karrierën si model në gjurmët e motrave Gigi dhe Bella Hadid. Dhe këtu kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që qëndruat me ne.